Çani, Manjani, te tema që filloi debati për marrveshjen Prince, dua ta di dhe mendimin tënd. Marrveshjen Bardhi Majorant. Dhe bën sens në një farë mënyrë tani që dhe dy PD-t janë bashkuar. Ishin dy pikpamje. Mi pra, dy PD-t janë bashkuar Bardhi me Berishën. Ndoshta meqense ta Çani që me çfarë mund ta mbaj peng opozita, mund të jetë trembur ama për shkak të ky bashkimi i të dyve. Po njëherë që deputetët e Partisë Demokratike ka vendosur të ulet pra. To t'i bashkohen shumicës Partisë Demokratike, kjo është gjë më normale. Është më tepër një vit para zgjedhjeve, i cili bën hesapet që si e ka më kollaj për të zgjedhur deputet. Unë pres që në këtë vorbull të bjerë edhe vetë Lulzim Basha. Mos u çuditni një ditë të dalë Lulzim Basha, thotë po, kam bërë një gabim shumë të madhe, ajo jurikim me morim qafë, ajo palaço, ka amerikanët e poshtër, mua me kanë nxjerr jashtë vëmendjes, me kanë prish me mikun tim. Berisha për Kasko, nuk e di do e mbaj nervat apo Berishën, por e pres dhe këtë. Mos u çuditni, ka për të ndodhur edhe kjo. Vazhdojmë më tej. Ivi ndërkaq po qesh, si jo, duket. Patjetër, mos e di po e pres. Është i mbaruar, po është nuk është deputet. Sot një vit ai s'është deputet. Është i mbaruar, ka dalë nga loja. 40 vjeç, sa është ai? 40 sa vjeç? S'ka ishi zero, zero me xhuf. S'ka as mandatin e vet. Është normal, është gjë më normale në këtë botë. Po të bësh një analizë fare të ftohtë, pa asnjë kompleks, apo pa asnjë lloj historie tjetër. Tani vim tek ajo pjesa tjetër që e marrveshjes. A ka prapë jemi në fushën e spekulimit. Po, se zotë shajta mund të nxjerrë vetë Rama këto. A kanë interes Rama dhe Partia Demokratike që të kenë dialog? Unë mendoj se po, të dy palët. Po marrë analizat e Ramës me që bëjmë analizën e mbretit, si fillim. Shiko, ne këtu kemi analizuar gjëra gjatë dhe vjen çudi me Çanin, sepse Çani ka një, ka pas gjithmonë një analizën e zërit të veshit, zërit të dytë. Dhe kjo, ky parlament është një zë, është një zhurmë atë ke vesh, një bezdi. Po e kam ato ma, po, e kam ato ma. Po është një mënyrë shumë interesante, shumë inteligjente për ta heqë qafa atë zhurmë. Jepi diçka, qepi ngojën ata. Po po kjo se është kjo ç'a di kërkoni këta? Kjo është debati im. Të lutem me çim. Me mirë mele, po flasim për dakor, analizën. Jam dakor. Ne po. Dakor. Është kjo. Ajo zhurmë. Po. Qoftë kaq. A mjafton po po? Po më mjafton kaq zhurmë, ëh, është analiza psikologjike. Po ç'a ç'a. Është për ta qoftë për ta rritë të për ta hequr. Është ajo të hash shpirtin ajo. Vazhdojmë atë. Është çdo ditë. Vazhdojmë atë. Pam pam është. Rama këtë kohë me sa kemi parë ne vështirë të kapet në Shqipëri. Është në avion. Është gjithmonë jashtë. Është jashtë. Jashtë është sigurt Çani, dikush i thot, ore ça, jep diçka më valla, qetëso situatë. S'ka nevojë se. Të lutem, bën scrolling dhe vetëm ata i dalin, i fshkëllejnë. Po pra po, eksakt. Ka nevojë t'ia thot dikush. Po eksakt. E ke non stop në celular. Jo vetëm aq, po jo, nuk është problem. Problemi është dikush të shikoj, ore qetëso opozitën. Rregullo marrëdhëniet. Rregullo marrëdhëniet, se nuk fiton në gjë, dhe në fakt ai nuk fiton asgjë me këtë gjë. Rama nuk ka çfarë të fitojë më se i ka marrë gjitha. Çfarë do marrë më shumë se sa kaq? Do duhet pra detanta politike, qetësimi i situatës, i cili nuk ka përqenë shumë i gjatë, ka përqenë deri nga fundi verës, jo më shumë se kaq. Pastaj në shtator fillojnë ethet e zgjedhjeve, ka histori tjetër. Nuk është. Vetëm se unë këtu kam një diferencë gatë që s'em lejo. Jo, dakor, dakor. Ne jemi në fushën e spekulimit. Ne jemi në fushën e spekulimit dhe parasysojtojmë me këto vëna që kemi se. Në rregull. Bavakis ekziston asgjë nga këta. E treta, çiko, ka një tezë shumë interesante. Që nuk besoj që parlamenti, ky parlamenti duhet për ligje për këtë. Këtë më beta kot. Ligje do të bëj çfarë do Rama. Me opozitë qet, pa opozitë qet, me flak, pa flak, si doni ju. Ka çepun e bardh, po. Ka çepun e bardh. Kesh më beta kot. Se ç'do bën ligje, do bën ligje. Nuk diskutohet kjo. Kesh nuk e ndaloj ligjet të. Se ndalojnë dogma. Ç'a ti bën? Është aport fort tash me ditën. Apo që kanë ndërmend bën reformë zëdhore, harroja as ata, as nuk intereson hiç. Ka ligj sa dush për të bazuar.